Ministria e Brendshme ka bërë publike listën përfundimtare për zgjedhjet e 28 qershorit. Zëvendës Ministri i Brendshëm Ferdinand Poni tha se numri total i personave që kanë të drejtë vote në këto zgjedhje parlamentare është 3.084.067 persona. Kjo listë do t'i kaloj Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe më pas ajo do të jetë në dispozicion të të gjitha subjekteve politike që kanë kërkuar apo do të kërkojnë informacion mbi të. Numri total i zgjedhjeve sipas vendimarrjes së kryetarëve të njësive të qeverisjes vendore është në listën përfundimtare 3.084.067 zgjedhës. Ky material do t'i transmetohet dhe Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, lista e qendrave të votimit, adresa e qendrave të votimit, numri përfundimtar i zgjedhjeve për çdo qendër votimi dhe vetë lista e zgjedhjeve për çdo qendër votimi në Shqipëri. Pas kësaj ose me përfundimin e kësaj, besoj i hapet rrugë edhe të gjitha subjekteve politike që besoj por nesër do të kenë gatshme nëse do të kërkojnë ose ato që kanë kërkuar edhe listën përfundimtare të zgjedhjeve. Po kështu zëvendës ministri Poni bëri publike edhe numrin e qendrave të votimit. Në total janë 4812 qendra në të 12 qarqet e vendit. Tirana ka numrin më të madh me 824, e pasuar nga Elbasani me 557, e më pas vin Fieri e Korça.